Mungesa e sinjalistikës dhe ndriçimit në vendet ku popunohet për lungomaren janë shkaqet kryesore të ngjarjeve tragjike të ndodhura në orët e vona të ditës së shtunë. Ndërkohë nga policia është duke u konfirmuar se ka nisur hetimet për të zbardhur plotësisht ngjarjen dhe shkaqet e aksidentit të rëndë. Mungesa e sinjalistikës dhe ndriçimit të vendosura në vendin ku popunohet për lungomaren janë edhe shkaqet kryesore të ngjarjes tragjike të ndodhur në orët e vona të ditës së shtunë. Ndërkohë që nga policia konfirmohet se kanë nisur hetimet për të zbardhur plotësisht ngjarjen dhe shkaqet e aksidentit të rënë. Gjatë përplasjes së ditës së diel, grupe ekspertësh nga policia dhe prokuroria kanë vijuar hetimet në vendin e ngjarjes për të hedhur më shumë dritë rreth shkaqeve. Ndërsa mësohet se në këtë zonë duhet të vendosen ndriçimi, por edhe sinjalistika ishte në një hapësirë më të gjerë. Për momentin punimet në zonë janë pezulluar edhe për faktin e ditëve pushim, por edhe për të dhënë mundësi ekspertëve të vijojnë hetime dhe zbardhjen e plotë të ngjarjes, si dhe njëkohësisht për të nxjerrë përgjegjësit e shkaqeve të aksidentit që mori jetën e të riu 18 vjeçar Kristi Panajoti, ndërsa u plagos drejtuesi i automjetit tip BMW Petro Bego, 21 vjeç. Po kështu mësohet se policia pritet të marrë edhe deponimin e drejtuesit të automjetit, i cili vijon të ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve.